Iată, ia bana. Și Coni, să ai përket presidentin Vučić, a i kur thot mirëmëngjes, unë e di që është nata. Zotit Gjaçiç, kur a i thot në kardinon kaže, ma që do vërytu e znam da e noq. Pastaj, meni me rezervat që ka thot. A që do vërytu e sa rezervat?